Nukleofilet janë reagjentë që kërkojnë qendër të ngarkuar pozitivisht me mungesë të elektroneve. Nukleofilet posedojnë të paktën një çift të vetmuar elektronik, të cilat mund t'i dhurojnë gjatë reaksioneve, prandaj ato janë baza për sa i përket teorisë së Lewisit. Të gjithë anionet si hidroksidet, kloruret ose anionet karboksilike janë nukleofile. Si shembuj të molekulave me çifte të vetmuara elektronike janë nukleofilet e ujit, amoniakut dhe etanolit. Në një reaksion tipik që përfshin një nukleofil, reaksioni fillon ku një çift elektronik i vetmuar i reagentit i afrohet një qendrë me ngarkesë pozitive të molekulës së substratit. Për shembull, reaksioni i klor një propanit me jone hidroksid prodhon një produkt të zëvendësuar, propan një ol.